Partizani arrin të kap trenin e fundit që dërgonte tek titulli, duke mposhtur Teutën në transfert me rezultatin 1-0. Golin 3 pikësh për të kusht e realizoi Raldo Çinari, një sukses i jashtëzakonshëm që afron kryeqytetasit gjithnjë më shumë me këtë sukses të paimagjinuar në fillim të sezonit. Tani finalja e radhës shpërngulet në kryeqytet teksa presim Vllaznin. Ishte treni i fundit për Partizanin, një sfidë ku luanin gjithçka për gjithçka. I vetmi rezultat që i mbante në garë për titull ishte fitoria. Të kuq pushtuan Durrësin me një sukses që i kishte brenda të gjitha, fatin, klasin dhe forcën e një ekipi që këtë sezon po vën në jetë një mision që në fillim asçi mendoje. Triumfi përballë Teutës si pari këtë sezon erdhi pikërisht atëherë kur duhej. Ekipi i Lirdajës rrëmbeu 3 pikët dhe kreun, duke pasur edhe një herë vet fatin në duar. Partizani arrin në këtë mënyrë objektivin minimal, prezencën në Europë, ndërsa tashmë synojnë me kohë të plot titullin kampion. Kemi edhe dy finale të tjera. Sot jemi në Europë, një objektiv i arritur për momentin, por që sigurisht do synojmë maksimumin deri në edhe këto dy finale të fundit. Heraldo Çinari ishte njeriu i ndeshjes, autori i golit 3 pikësh. Për sulmuesin e Shkodran, tani Partizani luan finalen e radhës, akoma më përcaktues sa atë kundër Vllaznisë. Na pret një ndeshje shumë e vështirë kundër Vllaznisë. Të premtën mos gaboj, edhe ajo duhet që të fitohet me sezon. Kjo nuk është hera e parë që Partizani e sheh veten në krye, por dy javë përpara përfundimit të sezonit nuk lejohen më hapa falc. Nuk na lejohen gabime, jo ndeshjet e fundit, edhe ne do bëjmë maksimumin që të shkojmë aty ku duhet edhe ta marrim vendin që jena tani.